Qendra mjekësisë familjare në Iliri të Mitrovicës, u mbush plot me pacientë të hënën. Për t'i kontrolluar këta, erdhen mjek nga Amerika. I gjithë kjo organizim i gëzoj Mitrovicasit. Vuj se sa kopi alergji, marrë mjek një një po, përsa që është shumë rejtë edhe isha falendru për zëmërësishtë, se kanë gjithë ku kanë ardhë. Me 5 ditë më ardhë, të në të spenzijet së nëjë kanë dhonë, që e faleminit shumë për i këti në kryzi. Ndërka që mantelbardhët Amerikanë, thonë se shëndeti Kosovarve nuk është i keqë. Kryesisht njerëzit këtu janë me shëndet të mirë, kanë disa probleme të vogla fizike, por krahasuar me vendet ku punoj unë si në Amerikë e Afrikë, këtu janë me të vogla. Pacientët e kontroluar kanë mundësi të marrin edhe ilaçet falas nga Amerika. E gjithë kjo po bëhet fal organizatës Kosovo Hope. Ne dimë që në Kosovë është shumë e nevojshme me investu në mjekësi, në shëndetësi, edhe ne si organizatë këto vitet arshme e kena dy prioritetet tona, investime në shëndetësi edhe në arsim. Mjek të tjerë të hënën kanë kontroluar edhe në Prekaz. Kontrole do të ketë edhe në shumë vendet të Kosovës.